edhe është një gabim shumë i madh dhe mendova, domethënë kur kaloi një ditë dy, edhe dashamirësit që më kanë ndjekur më thoshin gjithmonë që pse dole gabove dhe unë çdo ditë pendohesha edhe kërkova që të më jepe një mundësi ndoshta për të kthyer për atë gabim që kam bërë. Më mungon shtëpia, it's my home. Pra je prishmend që ke vendosur më? Jam jo prishmend, po jam shumë prishmend. Sepse çdo ditë që ka kaluar, faktikisht çdo ditë që kalonte, malli më shtoi më tepër. Edhe mundohesha ta harroja hapja shumë shpejt atë YouTube-in, këtej puno, këtej shiko, edhe është një gjë që vërtet më ka munguar. Edhe ju e dini atë timen, unë e kam përmendur dhe në klip, nuk është arsyeja e një çmimi ardhja ime në It's My Home, është ti ngjindem krah atyre banorëve që ta kuptojnë që unë nuk isha kur kundër atyre. Unë mund të isha një krah shumë i ngrohtë i banorëve. Gjë që ma thanë dhe vetë në sy që nuk kam qenë unë, domethënë shkak, debatet kanë qenë kot pa lidhje, kështu që pse mos të jetë edhe një mundësi. Nëse publiku do ma mbështeste, do më jepte prapë një shans. Që publiku me pas mundësi me shpreh këtë mendim, neve na duhet me hap një televotem. Sa duash më u rikthy apo jo, por ti po thu që je pishman. Po jam bërë shumë pishman. Çka kishë me ndohë nëse ti futesh prapë në shpina i smajom? Çka kishë po ndrysha? Asnjë gjë, thjesht do jem me banorët shumë, do jem shumë e përshtatur me banorët, edhe ndonjë gjë që e kam pasmarë shumë për zemër, do ta toleroj që ta anashkalohet, jo tjeta që... Do më thënë me aqë për zemër, do më thënë do jem shumë e përshtatur me banorët, këte mendoj. Pastaj do doja dhe një gjë tjetër, se ndoshta edhe televotimi hapet edhe ndoshta publiku më voton, apo nuk më voton është në dorën e tyre. Unë i mirë kuptoj dhe i falenderoj gjithsesi, po doja të kërkoja një falje publike, Valonit, edhe Antigonës, edhe ty si, sepse duke kuptuar çaj u kam shkaktuar, edhe duke menduar stresin që ju kam dhënë, ju kërkoj falje publike, sinqerisht do më thënë pranën shëndetësore dhe pranën morale, sepse nuk bëhet kjo. Pavarësisht se ne duhet na kuptoni, nuk e kam bërë qëllimisht, e kam bërë... Ne e kuptojmë që kjo garë ka shumë presion. E kam bërë thjesht e mbytur nga emocionet edhe ndoshta ngarkohet stresi, malli që nuk kemi mësuar të rrim pa telefon, pa familjen, por gjithsesi kërkoj falje publike për ju të tre edhe për publikun. Ndoshta e kam zhgënjur se shumë, do më thënë dashamirës ishin afeksionuar pas meje, duhet përshëndes shumë një zonjë që thonë të djali im rrinë të dejë në orë të mëgjesit, dhe sa të flete të Valentina, ishte një fmi, e falenderoj nga zemra dhe e di që e në ndjek, edhe e puthat fëmin e vogël, ndoshta të tavali do këthet prapë dhe ti do e kesh të tavali në ti ndoshta. Kjo më nuk është ndorën tonë, po. Por gjithmonë First Channel me një zemër të madhe, pranojnë që me ju japë mundësin e dytë personave, por gjithsesi kjo është ndorën e publikut, deri sa të bohen gati grafikat, po nalemi pak me Rinesën, e cila ka arë sonë të këtu në pranë. Mi Roma Bukla. Përshëndetje, Rinesa. Mi Roma Buklajt. I përshëndas banur të mrena. Ka mundur të Rinesa me ty gjithë të ditë e ma e bukur po bosh kështë. Zdi vëlla. Zdi vëlla. Rinesa, si ke qenë këto ko? Shumir.